Po statistika tregon që familja shqiptare në buxhetin e saj harxhon në mos gabojm më pak se gjysma shkon, të themi 40% shkon për ushqimin. Pra, është një gjë që nuk ka të krahasuar me standardin e Evropës, ku sillet në mos gabojm ka 11-12% dhe kjo në një farë mënyrë është tregus në vetvete edhe i nivelit të ulur të ardhurave. Ne kemi nivele të ulla të pagesave, paga mesatare. Do ta diskutojmë po. Paga mesatare është ende shumë poshtë mesatarës bashkimit Europian edhe ende poshtë mesatarës rajonit, ndërkohë që kriza më e madhe është kriza e pensioneve. Pensionet tona janë pensione urie, do thojë. Sepse ju e dini fare mirë se si mundet të përballohen shpenzimet e jetesës me një pension mesatar që shkon tek 140 euro. Absolutisht, kur brenda një kohë të shkurtër ke një inflacion të jashtëzakonshëm dhe një rritje të papërballueshme të çmimeve të produkteve bazë. Të gjitha këto në një farë mënyre tregojnë krizën e madhe të cilësisë së jetesës të popullsisë shqiptare dhe zoti Gjokuta e tham me drejtë që tashmë kërkohet një zgjidhje alternative dhe këtu duhet të shikojmë mundësinë e pasurive natyrore që janë pasuri e gjithë popullit shqiptar dhe ndoshta duhen ripar një kontratë koncesionare, një kontratë koncesionare e cila për gati 30 vjet nuk kontribon asgjë në buxhetin e shtetit. Atëherë pse më duhet mua kjo koncesion? Ndoshta duhet të pse jo, të anulohen të kontratat koncesionare ose të mos vazhdohet më kështu. Ata duhet krijon të ardhura në buxhetin e shtetit në mënyrë që shteti kalojë në fondin sovran. Fondi sovran i cili do të ushqejë skemat e pensioneve, të cilat nuk mund mbahen nga kontributet, sepse po rudhet popullsia, po largohet popullsia aktive, e cila nuk kontribon dhe po rrjedhoi po të rrjedh numri pensionistëve, të cilët atëherë duhet ripar dhe njëherë skema e pensioneve, të cilat nuk mund mbahet vetëm me kontribute, do mbahet pikërisht me pasuritë e vendit, të cilët tashmë duhet parë mënyrë se si shfrytëzohen.